Fotoja e fundit e Luizit dhe Kiarës ku janë në rrugët e Italisë është mjaft pikante për faktin e vetëm sa ato janë duke u ushqyer dhe Kiara duket që ka marrë një nur goxha të ëmbël. Për gjithë ato që kanë dyshime për një shtatzani të mundshme dhe duke treguar se Kiara këtë kohë vetëm ka ngrënë, mund të jetë edhe për faktin që mund të jetë shtatzan. Qifti nuk ka treguar ende detaje të reja lidhur me këtë çështje, por ne mund të themi se nëse ka zë, nuk është pa gjëmë.